Vetë Sali Berisha, nëse Albani mbaroj, vetë Sali Berisha deklaroj pas zgjedhjeve që unë e dija që nuk do të fitoja. Ndërkohë që deri ditën e zgjedhjeve, madje ditën e fundit, kur sapo ishte mbyllur votimi, tha që ne kemi fituar, rezultati është në kuti. Ndërkohë duhet të them këtë që nuk janë me 10-100 zëra, personalitet e individualitet e politikan, analist, të cilët për 4 vjetë me radhë e kanë analizuar në mënyrë kronologjike gjithë atë që do ndodhte në zgjedhje, se nuk që në një shkencë e vështirë për ta shpjeguar, e cilat dilte si deduksionit gjitha kushteve në cilat Partia Demokratike do të shkonte në këto zgjedhje. Ishte dënuar që të humbiste Partia Demokratike, ishte destinuar të humbiste dhe fatin e saj e kishte paracaktuar që me kthimin e Sali Berishës në krye të Partisë Demokratike. Nuk e kam fare personal qëndrimin tim ndaj Sali Berishës, por është, e them dhe njerë, pasojë të gjithë analizave që na kanë çuar në këtë përfundim. Sali Berisha e ndau Partinë Demokratike në shumë pjesë. Kur një parti që në 2021 u nda me 30.000 vota nga fitoria dhe numri i fletëve të pavlefshme ishte 3 herë më i lartë se numri i diferencës që ndau humbsi nga fitoria, do të thotë që kjo parti me pak kujdes në zgjedhjet e ardhshme të 2025-s mund të vinte, kishte gjitha shanset të vinte në pushtet.